Policia e Kosovës ka bërë të ditur se një zyrtare e bankës në Podujev ka dorëzuar 7380 moneda metalike nga 2 euro, që dyshohet se janë të falsifikuara, e që janë deponuar në banka në klient të ndryshëm gjatë një periudhe 5 vjeçare. Rasti është paraqitur të martën në orën 10. Sipas ankuesit, parat janë deponuar në bank nga klient të ndryshëm gjatë një periudhe 5 vjeçare. Lidhur me rastin është njoftuar prokurori, ndërsa rasti është duke u hetuar.